duat ndaloj pak në gazetaria. Ju keni një kod i cili thot pa dashi të sulmoj njëri, që lajmi duhet t'i vërtet, i balansuar, i verifikuar, dhe kemi pastaj disa ligje të cilat i shkojnë nga mbrapa për të ruajtur privatësinë e tjerë e tjerë. Shoqatat kanë bërë atë që kanë filluar që prej një viti sipas informacioneve që kemi për t'i dhënë ndihmë vajzës e cila në mënyrën e paturpshme nga media u publikua dhe u trumpetua sa edhe vajza ime adoleshente erdhi në shtëpi dhe nuk i kishte shpëtuar kuriozitetit për të parë se çfarë ndodhte. Është problem i madh të thuash që çfarë do bëjmë tani që ndodhi. Ne kemi vite. Po ndodh për ditë në fakt, është diçka që ndërkohë që ne flasim dikush e shkruan dhe e përcjell një lajm të tillë. Mjaft e vërtet. Ne prej viteve trumpetojmë jo çfarë duhet të bëjmë pasi ndodh, por të ndërgjigjësojmë komunitetin që gjërat të tilla mos të ndodhin, qoftë dhuna në familje që kolegja e përmendi pak më përpara, qoftë ngacmimet seksuale tek fëmijët, qoftë të tjera ndërhyrje që cënojnë dinjitetin e njeriu. Ne i kemi ligjet. Kemi ligje mjaft të mira. Problematika jonë gjithmonë në këtë vend dhe mua më vjen shumë keq ta nxjerr përsëri në pa, sepse u bë sa ti rast në fakt në fusha të ndryshme që ne i kemi ligjet dhe nuk ne implementohen, nuk respektohen nga institucionet që duan respektuar. Në datën 27, që doli video në për portal, në disa portale, si që tha edhe Flavio, nuk duan të përgjithsojmë gjithë gazetarët, edhe AMA doli një deklarat, që bën të thirje për të hequr, për të mosash. Po aqë, që ndrojnë në një deklarat, ne nuk kemi diçka zyrtare, të paktën të ardhur zyrtarisht, çfarë ka ndodhur më mbrapa me këto video. Si që dhe ju e cituat më përpara, është mjaft e vështirë që të hiqet gjurma digitale, duhet një kod, duhet procedura e tjerë, gjurma është aty, vajza e ka pësuar dëmi, ne si shëqëri e kemi linquar atë njëri, a njëri nuk duhet të ngrej kokën në jetë të jetëve, sepse ajo video është aty, më fani, kur video e Kim Kardashian është akoma aty dhe citohet poshtë e lartë, jo më video që publikohen në Shqipëri. Duhet të ndaloj, realisht duhet të ndaloj pak të ligjet, sepse duket sikur në këtë vënd, për disa klikime më shumë, ligjet nuk respektohen, lajmi nuk ka cilësi, vetëm duam njerëz, kakofonia aty brënda, që të marim gjithse cili prej tyre të japi opinion e ty, të linqoj ose jo, në një shëqëri të ndarë në tre pozicione, shëqëria që të vjerën, më thuaj. Më falë vetëm një.